Atmosfer paniku e friken bizotroi në stacionin e trenave të shpejt në Francë. Ata u bën cak një sulmi në rrjetin hekurudhor, përfshirë një zjervënje, duke paralizuar udhëtimet drejt Parisit, pjesëve të tjera të Francës dhe Evropës vetëm pak orë përpara se të niste ceremonia hapjes së lojrave olimpike. Kjo situatë bëri që udhëtarët të mos ndjejnë sigurinë as pas pranisë së madhe të forcave të randit. Jam shumë e mërzitur në fakt. Mora një ditë pushim nga puna për këtë dhe tani thjesht më duhet të pres dhe nuk kam ndonjë lajm për momentin dhe po shoh që shumë trena po anulohen. Nga ky sulm për cilën policia ka nisur hetimet, u prekën edhe trenat që transportonin atletët për lojrat olimpike. Ne në Bregdetin e Atlantikut operojmë me 250 trena në ditë. Kemi pasur 4 trena me sportistë dhe 2 prej tyre kanë mundur të funksionojnë dhe një është në proces për të operuar, kështu që ndikimi në ceremoninë e hapjes është shumë i vogël. Për autoritetet ishte e pamundur shmangja e incidenteve të tilla, kur gjatësia e linjave hekurudhore në Francë është 30.000 kilometra. Megjithatë, masat e sigurisë janë të hekurta në qendrën e Parisit ku pritet të mbahen lojrat olimpike. Me prezencën e shumë pjesëtarëve të randit u shprehën të kënaqur turistët që erdhën këtu vetëm për olimpiadë. Është shumë e vështirë të lëvizësh, por ne kemi kalimet tona si ju, pra ne mund të kalojmë të gjitha gardhet mjaft lehtë. Por në përgjithësi duket se po përqendrohen shumë në siguri, gjë që më bën shumë të lumtur, kryesisht sepse situata është shumë e tensionuar, sidomos në këtë periudhë. Ka shumë mundësi për një sulm potencial, prandaj jam i kënaqur që po e vendosin atë. Incidentin e dënoi edhe kancelari gjerman Olaf Scholz, duke shprehur shpresën se autorët do të kapen së shpejti.